Vitin e kaluar, televizioni shtetëror rus transmetoi kërcënime nga antari i Dumës së Shtetit, Andrei Gurulov, i cili e quajti Britaninë rënien e çdo të keqeje, dhe me cinizëm tha se mund të shndërrohej në një shkretë të tirë të Marsit, nga armët bërthamore ruse. Vet Putini paralajmëroi se ky nuk është një bluf. Rusët, të paktën në duke, janë të gatshëm ta përshpejtojnë Harmagedonin me bomba që do të digjin qiellin me kapsulën e 1000 djeve. Miliona njerëz do të digjeshin me njëherë, dhe madje edhe për ata që mbjetonin shpërthimit fillestar ose lëshimit të mëpasshëm të radioaktivitetit, do të kishte pak shpresë për të mbjetuar. Ndërsa zjarre do të shpërthejnë nga do, re të mëdha tymi toksik do të ngrieshin në atmosferë, duke bllokuar rrezet e diellit dhe duke shkaktuar një ftohje të menjëhershme të planetit. Kjo do të vriste të korrat dhe do të shkaktonte një uri botërore që do të zjaste për shumë vite. Edhe në një katastrofë të tillë, miliarderët e botës shpresojnë t'ia dalin ban, sipas një libri që zbulon planet e tyre për të mbijetuar, ndërsa ne të tjerët vdesin. Pjesë nga ky libër janë përkthyer dhe botuar në shqip nga gazeta Dita. Survival of the Richest u shkrua nga profesor Douglas Raskoff, i cili, sipas MIT, është një nga 10 intelektualët më me ndikim në botë, dhe studion autonominë njerëzore në epokën digitale. Ai flet për një takim në një vend sekret në shkretë të tirë që ka ndodhur në vitin 2018. Jo shumë nga një tarifë barabartë me 1/3 e pagës së tij vjetore të Universitetit të New York, profesori fluturoi me business class dhe më pas u mor nga aeroporti me një limuzinë. Bëriti në vendin më luksos, por më të izoluar që kishte parë ndonjëherë, i resort në mes të askundit, si shkruan ai. Ai thotë se i gjeti veten të ulur rreth një tavoline me 5 persona me kapuç. Ai shkruan se ata ishin nga njerëzit më të pasur të Amerikës. Pasi foli pak, profesori kuptoi se ata nuk kishin asnjë interes për fjalimin që ai kishte përgatitur për të ardhmen digjitale. Në vend të kësaj, ata e pyetën vazhdimisht dhe ekskluzivisht se çfarë duhet të bëni nëse vjen shkatërimi total nga një virus ose shpërthim bërthamor. A është e mundur? Raskoff thekson se gjasat që një sre bërthamore të mbrojë njerëzit që strehohen atje janë shumë të vogla në rast shpërthimi nuklear. Gjithçka e rin kudo. Rrjet toksike, murtaja dhe rrezatimi kanë një mënyrë për t'u përhapur dhe për të thyer barierat më të menduara. Filtrat e ajrit dështojnë edhe kur janë të rinj. Por problemi më i madh për miliarderët është se si do ta ruajnë sekretin dhe besnikërinë e stafit që paguajnë për të mbrojtur në një botë të zhytur në kaos. Sipas Robert Vicino, themeluesi i prodhuesit kalifornian të strehimoreve Vivos, Bill Gates ka strehime të tilla të mëdha në secilën prej shtëpive të tij. Strehimi më i fundit i Bill Gates, për shembull, ka një sipërfaqe prej rreth 1000 metër katror dhe kushton 8.3 milion pound. Ka një kinema, sauna, palestër, sal bowling dhe një pishinë. Pronari i Survival Condos, Larry Hall, është aktualisht në negociata për të ndërtuar versionet e reja të strehimoreve nga Anglia në Korenë e Jugut, me çmime që fillojnë nga 21 milion pound. Një nga destinacionet e preferuara për të shpëtuar fundit të botës është Zelanda e Re, e njohur për bukurinë dhe izolimin natyral. Aty janë instaluar struktura të ngulura 4 metra në tokë. Hera e parë që shumë prej tyre u përdorën ishte në pranverën e vitit 2020. Si rezultati krizës COVID-19. Ndërkohë, për 20 vitet e fundit, programi SpaceX i themeluar nga magnati Tesla Elon Musk ka eksploruar mënyra për të kolonizuar Marsin. Në librin e tij, Raskoff beson se vetëm trilionerët do të arrijnë në hapësirë. Por edhe nëse e bëjnë këtë, ata do të përballen me të njëjtën sfidë si dhe të tjerët të llojit të tyre, që të fshihen në tokë në planetin tokë. Si do të mbijetojnë dhe për sa kohë? Miliarderët do të vazhdojnë të kërkojnë zgjidhje ideale, ndërsa armët bërthamore po bëhen gjithnjë më të zakonshme në planet. Dhe për fat të keq, po përfundojnë në duart e njerëzve të paskrupullt, të çmendur, të paarsimuar ose thjesht kriminal. Dhe, nëse planeti shkatërrohet nga bërthama nukleare, miliarda në një botë të humbur do të jenë letra pa vlerë.